Policia e shtetit ka bërë të ditur se në Dubai është arrestuar një tjetër i shumë kërkuar. Bëhet fjalë për Denis Brajoviç, i cili është nën akuzë për vrasjen e Gjin Ndojit në 9 gusht të vitit 2020, i cili është ndaluar në Emiratet e Bashkuara Arabe. Emri i tij është bërë shpesh pjesë e hetimeve të policisë, madje edhe liruar në vitin 2019, kur u akuzua si pjesë e grupit Bajri. Kanë qenë bisedat e bëra në aplikacionin Sky të zbërthyera prej Francës në operacionin Metamorfoza që kanë sjellë prova ndaj tij. Pas dosjes së mbërritur nga autoritetet e huaja, u arrestuan efektivi i policisë Oltion Bistri, prokurori Xhevair Lita, Ardit Hasanbega, biznesmeni Pullum Gjoka e të tjerë. Në dosje Metamorfoza, Brajoviç thuhet se pas vrasjes së Ndojit, ai bisedoi me Behar Bajrin, ku shprehet se në momentin e vrasjes ju bllokua arma pasi do t'ia bënte shosh kokën Ndojit, i cili ishte thënë diçka përpara se të qëllonte. Madje në biseda thuhet se autorët i kishin shkuar edhe në varrin viktimës për të ngushëlluar familjen, mënyrë kjo që do të humbiste gjurmët, e ndër të tjera në dosje Metamorfoza zbërthehen edhe shumat që jepeshin për vrasje, por edhe raste kur grupet shkëmbenin ekzekutime që kishin interesa. Në korrik të vitit 2023, policia ushtroi kontroll në shtëpinë e Brajoviç, ku 36 vjeçarit ju sekuestrua një makinë blinduar.